moshuar dhe ne po jemi që ata kanë në komunitet. Gazetare jon, Sara Garulli, ka përgatitur një intervistë me disa të moshuar të qytetit tonë, në lidhje me çfarë kanë dhe çfarë mungon atyre. Për më tepër, i ndjekim intervistën deri themi në studio. Përshëndetje të dashur televizikues. Unë jam gazetaria Sara Garulli dhe kam ardhur në këtë lulishte për të gjetur në një zotëri të moshuar për ta intervistuar dhe për të kuptuar se cilat janë ato kërkesa që ai ka nevojë për moshën e tij. Le të ndjekim intervistën. Le të pyesim këtë zotëri që ndodhet i vetëm. Përshëndetje zotëri, si po ja kaloni? Mirë. Përshëndetje, po ju si po kaloni? Ne jemi emisioni Drita e Dijes dhe kemi ardhur që të marrim një intervistë një zotëri të moshuar. I cili jeni ju? Faleminderit, me gjithë qejf. A planoni që të kryeni këtë intervistë? Po, me gjithë qejf, jeni mirëpritur. A mund të ulem? Po, po, mund të ulem. Në rregull, filloj me pyetjen. Pyetja e parë, si e kaloni ju zotëri kohën tuaj të lirë? Kohën e lirë e kaloj në shtëpinë time. Dhe ndonjëherë vi dhe këthe nga lulishtja. Mirë, a ka organizuar bashkia ndonjë aktivitet brenda ose jashtë qytetit? Qa thoj moj? Qa po thoj? Nuk ka organizuar asë një gjë nga këto. Mirë, a jeni i këna që me shërbimi shëndetësor? Asë pak! Ilaci që na duen nuk na vi në ko, ose në jirë ato nuk na afrohen fare. Po i ke pas shpitare ti moj qusha, ne presim një orë atje dhe ata nuk na kushtojnë rëndësi. Po to ardhurat që ju merrni, pra pensioni juaj, a ju mjafton për të plotësuar të gjitha nevojat? Ti moj vajzë, unë jam i vetëm, pa familje. Dhe pensioni që marr është shumë i pakët. Ai nuk më del vat për të bler as bukën e gojës. Mirë, a keni ndonjë qendër ku të mbledheni dhe diskutoni për problemet tuaja? Ne nuk kemi ndonjë qendër të veçantë, por unë mbledhem këtu bashkë me shokët e mi në lulishtë. A keni ndonjë ose a ndiheni i respektuar nga të tjerët? I respektuar ndihem vetëm nga bashkë fushatarët e mi, kurse nga brezi i sotëm jo. Vijoj në pyetjen e fundit. Çfarë mendoni që ti ndryshon komuniteti tua që ai të bëhet sa më mirë si për ju, për brezin e sotëm dhe për brezat në vazhdim? Në radhë të parë duhet të rregulluar infrastruktura. Së dyti duhet rritur pensionet tona dhe duhet mbajtur pastër ambientin. Shumë faleminderit për intervistën. Sapo jemi zhvendosur në një ambient tjetër për të vazhduar intervistat tona. Këtu në këtë park ndodhen dy zonja të moshuara, të cilat ne do t'i marrim në intervistë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si po ja kaloni? Mirë? Shumë mirë. A mund t'ju marrë një intervistë? Sigurisht, moj. Okej, vijoj me pyetjet. Si e kaloni ju kohën tuaj të lirë? Po qa kohë të lirë, moj, ne ngellëm e punë e pim një kafe. A keni në një qëndër ku mblidheni dhe diskutoni për problemet tuaja? Jo, më të kishën e na, jo. Ja, shikon atë atje, verandën, eshte imja, pima një kafe me kësho që tonë. Mirë, a jeni këna që me shërbimi shëndetësar? Shërbim shëndetësore? Ku kemi ne shërbim shëndetësor, më i ke parë spitale që shjanë? Pra, të ardhurat që ju meni, ose ndryshe pensioni, si që quani ju, a ju mjafton për të plotësuar nevoja tuaja? Nësë po marim do të bukën e gojë, ose ju meni telefona me prekja me tatës që shithoni. Mirë, a ka organizuar bashkia ndo një aktivitet brenda ose jashtë qytetit? Jo, ma jo, ishë si ato s'po bëmë për të rinë, do bëmë për një të shkretë, ne plesh jemi. Mirë, po andjeni ju zonja të respektuara? Ka brezi juaj me? Unë e zi po respektojmë nga brezi jemi, jo me nga ty. Vjoj në pretjen e fundit. Qëfar me ndoni që ti të ndryshon komunitetit, që të bëhet sa më mirë për ju, për brezin e sotëm dhe ata në vazhdim? O, sa me ndi me shka mund... Ja, të hapin sa më shumë vende pune për njerëzit, e të hapin pashje për fëmijët e vegjël. Shumë faleminderit për intervistën. Ndërkohë, nga unë miru pafshim, e kalojmë linjën në studio. Ja, kur i thënë të dashur miq, pas këtyre intervistave për të cilave mësuam shumë gjëra, kuptuam për këtyre të moshuarve se nevojat që ata kanë në komunitet janë të shumta. Në radhë të parë, ata nuk kanë një vend të caktuar ku të kalojnë kohën e lirë, u duhet që edhe në të nxehtë edhe në të ftohtë të qëndrojnë ulur në stolat e parqeve. Kur shkojnë nëpër spitale, atyre u duhet përveç pritjes në radhat e gjata të shkojnë edhe në farmaci ngjitur, të blerë ilaçe të cilat spitali nuk i disponon. Pensionet që ata marrin nuk u mjafton as për të plotësuar nevojat e tyre. Prandaj ne kuptuam që të moshuarit në qytetin tonë u mungojnë shumë gjëra.
Me shpresë se emisionin e sotëm e kanë ndjekur disa organe kompetente dhe që do të bëjnë diçka për moshën e tretë, e mbyllim emisionin për të ritakuar në kontatën e radhës. Miru takofshim dhe kalofshim një fundjavë të bukur.